të marrë ndihmën financiare nga Bashkimi Evropian të fondit prej 6 miliard euro, liderët e rajonit të duhet të kryejnë reforma të thella në shtetet e tyre. Kto ua bën të qartë në tryezën e Shkupit, ku treguan formën dhe mënyrën se si paratat të shkojnë në arkat e tyre. Pa i përmendur me emrat të përveshën, por duke u referuar Kosovës dhe Serbis, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, një zëri, i kërkuan Aleksandar Vučić dhe Albin Kurtit që të mos bën pengesë për njëri tjetër në procesit e integrimit. Që të hyet në tregun e brendshëm nevojitet shumë punë. Kjo mund të ndodhë vetëm nëse qeveritë e rajonit konsiderojnë se ky është prioriteti lartë dhe të sigurohen se ndryshimet po miratohen. Ne do të ndihmojmë që të integroheni mes vetes, derisa të integroheni në tregun e brendshëm. Pa integrim të rajonit, nuk mund të gëzoni mjaftueshëm leverditë e tregut të brendshëm. Prandaj këto dy gjëra duhet të shkojnë së bashku. Ndaj vendosëm kusht për këtë pjesë të planit të rritjes që thotë se ju nuk duhet i bllokoni fqinjët tuaj. Duhet të shojmë avancim real. Askush nuk do të blokoj dikë tjetër, nuk ka të drejtë për veto. Askush nuk do të pengoj tjetrin për avancim për shkak të çështjeve dypalshe të pasgjedhura. Kush e bën këtë do të ballafaqohet me pasoja. Nëse një shtet dëshiron të presë të vëzhgoj, atëherë qytetarët e atij shteti do të vendosin nëse këta lider politik janë të duhurit. Ulja Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić në një tryezë mori jo pak vëmendje në Shkup, ku kryeministri i Kosovës nënvizoi dhe dha alarmin për cënimin e sigurisë, ndërkohë nga ana tjetër presidenti serb me qetësinë e tij minimizoi qasjen politike të Beogradit. Nuk shoh ndonjë rrezik të madh politik për pjesëmarrësit këtu, përveçse për ne. Kur flasim për tregun e përbashkët rajonal, ne jemi të hapur për të gjitha idet. Kam një lutje të madhe për të gjithë ju, që të na ndihmoni me çështje të tjera që ne duhet të zgjidhim. Disa probleme të mëdha me të cilat duhet të ballafaqohemi. Nuk besoj se do kemi ndonjë lloj të problemeve politike, ose do të kemi barriera mes vetes, ose të marrim masa kundër njëri tjetrit. Duhet të jemi konstruktiv në angazhimin ton dhe të jemi të vetëdijshëm për fuqinë transformuese të vendimeve tona. Kosova është e gatshme për reforma, që rajoni të integrohet ekonomikisht dhe qytetarët të parafrohen. Kërcënimet e sigurisë duhet të ndërpriten. Kërkova edhe besim mes institucioneve dhe vendeve tona. Kjo nuk mund të ndodhë nëse liria për mallra shfrytëzohet që të mbarten municione. Marrëdhëniet normale janë kyç për shfrytëzimin e potencialit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i ka cilësuar 24 orët e fundit në Shkup si pozitive për të çuar përpara rajonin në zhvillimin ekonomik drejt Bashkimit Evropian. Duhet patjetër të vendosim një rreth politik siç kishim brëm, të takohemi rregullisht për shkak se edhe pse jemi shumë entuziast, jemi Ballkanas. Nëse nuk vini të na ulni bashkë në një tryezë, mund t'i bëjmë punën pis. Koordinimi teknik është shumë i rëndësishëm. Ministrat e integrimit të 6 vendeve tona të kenë mesazh të qartë nga liderët se duhet të harrojnë historinë, të jenë daltonik për historinë. Daltonizmi ju pamundson të shihni ngjyrat. Duhet të harroni cila ngjyrë është flamuri vendeve tona. Flamuri më i rëndësishëm duhet të jetë flamuri BE-s. 6 liderët e rajonit nuk arritën dot që të dilin në konferencë për shtyp për të bërë publike konkluzionet e këtij takimi dhe për t'u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve. Anulimi në momentet e fundit nga organizatorët u arsyetua me agjendat e ngjeshura të liderëve të Ballkanit Perëndimor.